Edhe pse treguesit e punësimit patën përmirësim në tremujorin e 2 të vitit, kjo nuk u reflektua tek moshat e reja. Sipas të dhënave të Instat, në tremujorin e 2 të vitit 2023, numri i të rinjve të punësuar deri në moshën 15 deri në 29 vjeç ishte rreth 12400 më i ulët se periudha përkatëse e një viti më parë, pra me një rënje prej 4.6%. Rritja tregoi dhe treguesi i papunësisë ku për periudhën prill-qershor 2023 ishte 15733 të rinjtë papunë. Me më shumë se tremujorin e 2 të vitit 2022. Shifrat zyrtare mbi punësimin e të rinjve tregojnë për transicionin demografik që po përjeton Shqipëria me ritme të larta të emigrimit dhe me rënjen e lindjeve. Megjithse tregu i punës vitet e fundit po ofron stabilitet duke rritur ofertën për punë, ata që po përfitojnë më shumë janë persona në moshë pensioni ose persona në prag pensioni. Për shembull, gati 70% e vendeve të reja të punës të ofruara vitet e fundit nga bizneset i përkasin sektorit të industrisë përpunuese, kryesisht sektorit fason, sektor që nuk parapëlqehet nga moshat e reja. Instat raportoi se të punësuar mbi 67.000 pensionistë në tremujorin e parë të cilët përbënin 15% të totalit të popullsisë mbi 65 vjeç. Lidhja popullsisë për të rinjt po vjen në një kohë kur tregu i punës ka shpallur emergjencën për punojës në të gjithë sektoret. Kompanitë në të gjithë vendin janë në kërkim të punojësve nga vendet e largëta me kontrata të përkohshme, punë që janë me kosto shumë të larta për punojësit vendas.